Atrofia është zvoglim i vëllimit të qelizës, ose është zvoglim i vëllimit të organit. Mund të jetë fiziologjike dhe patologjike. Atrofia fiziologjike paraqitet si rezultat i mosaktivitetit fizik të muskujve, pastaj zvoglimit të stimulimit hormonal, ose mund të paraqitet edhe si rezultat i plakjes. Ndërsa atrofia patologjike paraqitet për shkak të çrregullimit të inervimit, zvoglimit të perfuzionit, zvoglimit të aktivitetit, për shkak të kompresionit ose për shkak të plakjes së parakoshme.